Një ambient i veçantë i shtuar Infokullës në qytetin e Mirditës, duke koleksionuar veshje tradicionale të grave mirditore. Qëllimi është ruajtja e trashëgimisë kulturore dhe për t'i prezantuar ato në UNESCO. Këtu kemi të prezantuar një sër gjupash, se cili më i veçantë se tjetri, të cilët janë pjesë e një koleksioni të vyer të zonjës Mangraf, e cila është kujdesur për kulturën tonë dhe që tashmë kjo lloj veshje është kryevlerë kombëtare e trashëgimisë jo kulturore dhe shpresojmë që hedh bazat për ta aplikuar në UNESCO për ta pasur si pjesë të trashëgimisë botërore. Përgjithësi i Infokulla Mirdit, Nik Nikoli, theksoi se aktualisht ekspozita përmban 30 xhupa autentik me materiale origjinale. Veçoria tyre janë se janë autentik, janë me material origjinal të prodhuara. Më i riu prej tyre është më shumë se 50 vjet. Gjithçka u realizua me partneritetin Shqipëri-Austri, ndërsa do të qëndrojë hapur për të gjithë vizitorët dhe turistët që frekuentojnë këtë zonë.